Me sërish në studio me shtemi dhe do shkojmë tek një tjetër informacion shumë interesant. Hamo. Çfarë ka ndodhur kësaj radhe? Do të flasim dhe do të mësojmë se si e ka. Se kushar, që bënë që. Ha, njëherë. Se si e ka emrin e vërtet Yang Zirka. Oh, po kjo është Yang u shënë për... Jo, na e tregonë rojnë e la hajat. Ah, po kështë nga kështë na e tregonë, nuk na e tregonë. Po se nuk i flasin më njëri tjetër ta. Ah, okay. Hajt një herë se shumë. Ronela dhe Yangu janë përfolur gjithmonë për një lidhje, por kur nuk e kanë pranuar ato publikisht. Këngëtarët tashmë kanë vazhduar jetën e tyre dhe nuk kanë më kontakte me njëri tjetrin, siç Zerka ka treguar gjatë një interviste disa muaj më parë. Në fakt së fundmi këngëtarja ka dhënë edhe një intervistë shkurtër ku nuk munguan as pyetjet pikante gjatë kësaj interviste. Një ndërto ishte pikërisht për Yang Zerkën, si është emri i vërtetë i tij? Diti Blerda se si është emri i vërtetë jo, Yang Zerkës. Po që ne, shme duhet mua të merre me... Në fakt, okay. Pse pa tjetër kjo pyetje? Nuk e di, ti hapim pasaportën. Ja djedhi Miç Godet për sëri, rezatimi ti është fatal. Ky është emri i vërtetë Yang Zerkës. Qëpar shpjegimi nga mbrapë shtë të ke bërë më ironel? Shtë të them, shumë i përshirë. Nëse do të zgjidhë të një pjesë të trupi që i pëqen më shumë, e gjendosi cila... Ta një të kujt një sekund. Ronela të Yangut apo Yangut të Ronela? Ronela të Ronelas. A, për vete për fleta dhe kjo. Por që bëk shumë kjo bot. E gjendon se cila mund tjetë pjesa e trupit që i pëqen më te. Unë e mbaj mund edhe një intervist. Ka pak ko të Ronelës të dhënë të Kerman Mamaqi, që shtët them dhe më thonë, edhe u ka qënë, duke folur për pjesët e zhuara, edhe është pikërisht pjesët që asaj pëlqen më shumë me sa duket, është pjesa më e zhuar për të. Inteligenca po thua? Po, kështë jo, thot ajo, i kam inteligente thot ajo. Jo. Kështu pra shprehur, ta të regojnë të rritën. Okay. Fjallë për fjallë. Në fakt, nëse do të zgjidhë një pjesë të trupit që i pëlqen më shumë, Ronela, të le... ta lesi. Kështu është Ronela pa parashikueshme, veç nuk e di nga të vjenë. Për te kjo foto i herë, nuk ka diçka të pokur po hajtë. Thuaje. Po këtu që ndronë bukuria e gjithë. Te pantalonat me ngjyra, me Leila, për ju që du të shini pak më vonë në rrjetet sociale. Që ose Mario vendos të publikoj këtë se. Se mund nga qënësëroj. Po, Ronela kërkon të tërgjën autorit. Ditë më parë artistja lançoi edhe këngën e re Aventura, publikimin së cilës ishte gati, pra e kishte gati një vit që kishte paralajmëruar, por kënga u shty për më vonë për shkak të pandemisë. Kjo është Ronela Hayati, në fakt Blerta. Surprizon gjithmonë për hir të vërtetës, tani nuk e mohojmë dot. Sikur ka shtuar kile këto kohët e fundit. Jo, pse elegante duket përsëri. Jo, unë nuk shoh elegancë ose kësaj elegancë ai shkon vende vende. Mirë, mirë, shkojmë të Ronela. Nata sa të gali me